do ju rrëfej një histori të dhimbshme, e cila ka fillesën në fundin e luftës dytë botërore. Shoqëria shqiptare ishte ndarë në dy fronte, partizanët dhe nacionalistët. Dhe lufta mes tyre s'ka mbaruar ende, pa çka se kanë kaluar 78 vite. Forcat pushtuese lëvizin nga njëri territor në tjetrin. Ata që kanë përjetuar kalvarin e persekutimeve nuk mundejnë t'i harrojnë plagët e tyre, sepse ato dhembin. Në shpalë të mirëditës të del përpara një kodër me pamje mjaft piktoreske, e cila vazhdon të quhet kodra e kulakut. Pikrisht në majën e saj ndodhen banesat e fisit Kola. Është një histori dhimbjeje që meriton ta dëgjoni. Ishte tetori vitit 44, kur gjermanët dhe forcat partizane ndeshëshin në luftimet përgjakshme për dominimin e shpalit. Fillimisht kjo qytet mbahej nga forcat nacionaliste me në krye kapetanin e mirëditës, Gjon Markagjonin. Por me afrimin e forcave partizane të brigacës gjashtë, forcat gjermane të cilat ishin ikje në drejtim të Jugosllavisë, e lanë këtë zonë në dorë të partizanëve. Kjo ndodhi më 26 tetor të vitit 44, ditë e cila njihet zyrtarisht edhe si dita e çlirimit të mirëditës. Në këto luftime, mes të tjerëve u vra edhe Borizani brigacës gjashtë, dëshmori Ardheu, Naum Thomollari, nga Kutali i Vlorës. Naumi u vrat pikërisht në njërën nga banesat e kodrës së Kulakut, teksa tentonte që me borin e ti të njoftonte forcat e tjera partizane, se kjo kodrë ishte marrë nga partizanët dhe nuk duhej të qillonin më. Por një plum fatalisht i merr jetën dritaren e kullës së Gjon Nikolli. Pikërisht për këtë ngjarje të diskutueshme, kësaj familje ju ngjesh novka e Kulakut, novka cila do t'i kushtonte për shumë vite, madje sipas tyre vijon t'u kushtojë edhe sot. Dëshmitari vetëm i mbetur gjallë Gjon Nikolli, edhe pse është 92 vjeç, kujton me saksi çdo detaj të atyre viteve, ndërto edhe vrasjen e Borizanit Thomollari. Ja çfarë tregon Gjoni. Në atë kohë kam qenë në moshë 29 vjeçare. Fati ynë i mirë apo i keq, ishte se i kishim kullat pikrisht në qendrën e shpalit, ku shumë vite më parë bajraktari kishte zgjedhur që këtu të ishte qendra e mirëditës. Qendra dhe tash të quajturat institucione, deri në mesin e muajit tetor 44, ishin në kontrol në forcave të Markagjonëve që drejtonin mirëditën. Aty nga data 20 e këtej, forcat e brigatës gjashtë kishin marrë urdhër që të merrnin në kontroll shpalin, çka thoshte se kështu ishte marrë në kontroll e gjithë mirëdita. Megjithatë, edhe forcat nacionaliste dukeshin vendosura për të mos e lëshuar shpalin. Para shpistime që ishte vendi më strategjik, arrinin gjithmonë dy roje prej forcave nacionaliste. Madje kujtoj se shpesh ata vinin deri në Obor dhe piqnin Misra. Partizanët e brigatës gjashtë u shfaqën në anën tjetër të lumit Fani Vogël, ndërsa një pararoj e tyre kaloi lumin me drejtim kullatona. Dy nga rojat, duke qenë në pozicion të favorshëm, zbrazën bataret e plumbave duke vrarë dy prej partizanëve. Pas kësaj, duke ndjerë rrezikun e ardhjes së forcave tjera në ndihmë tyre, dy rojet u larguan me shpejtësi duke ju bashkuar forcave tjera, që ishin pozicionuar në kodrën më lartë, si për rrugës që shkon në drejtim të Kuksit. Breshërit u bën shumë të forta, ndërsa e gjithë zona mbulohej nga të shtonat. Nuk vonoi shumë dhe një grup partizanësh arritën të hynin në qendër. Disa prej tyre u futën edhe në kullën time. Mes atyre që më erdhën në kull ishte edhe Bardhok Biba, biri i kësaj zone, i cili drejtonte forcat partizane. Gjithashtu ishte Borizani, Naum Thomollari dhe dy partizanë tani nuk ka kujtoj emra. Partizanët e tjerë u shpërndanë në përlagje të ndryshme dhe në vend qendrime që i caktuan vetë. Bardhok Biba ishte drejtues i lartë i luftës dhe një herë miq i familjes time. Për këtë shtëpia ime, që në atë kohë ishte me tre kate dhe mjaft të njohur në zonë, u shndrua në qendër të këtij shtabi. Kundërshtarët e partizanëve, duke ditur se këtu ishin futur persona të rëndësishëm, u udhëzuan gjermanët që të qillonin me predha murtaje shtëpinë time. Çuditërisht asnjë prej predhave nuk ka goditur në shenjë, por anash. Për shumë vite, tu kanë qenë të freskëta gropat e krikuara nga predhat e gjermanëve. Më vonë kam mësuar se shtëpia ime ka shtuar falë ndërhyrjeve të një miku të familjes, i cili ishte në përbërje të forcave nacionaliste. Por nëse shpëtuam nga predhat e gjermanëve, disa plumbat vetë partizanëve do të rezultonin fatal për Borizanin Thomollari dhe më vonë për krejt familjen time. Krismat e armëve kishte raste që rralloheshin aq sa shuheshin fare. Kujtoj shumë mirë se kemi qenë në katin e poshtëm bashkë me Bardhok Bibën, Thomollarin dhe dy partizan tjerë. Ishte tetor kur beshin Misrat dhe gjithë së bashku anë zjarrit po piqnin disa prej tyre. Kur shtëpia jonë u qillua me bataret shumëta që vinin nga kodra përballë, siç duket një grup partizanësh nuk e dinin se këtu ishin vendosur disa prej partizanëve.
Në këto kushte, Bardhok Biba urdhëroi Borizanin që dilte në obor për t'i rënë Borijes, me qëllim që ata të mësonin se po qëllonin gabim. Por sa po Borizani del në obor, breshërit e shumë të detyrojnë atë të futet më njëherë brenda. Situata po bëhej kritike, pasi mund të vriteshim të gjithë, e në këto kushte Borizani ngjitet në katin e tretë të kullës për t'i rënë Borijes në dritare, por pa mundur që të prodhoi një tingull, një plumbe godet më në ballë. Njëra prej partizaneve unë gjithë lartë dhe jep alarmin se thomolari ishte vrarë. U shkuam lartë të gjithë ma të të mbuluar në gjakë dhe pas një shënjete. Me shumë mundime u arrit që të shqerohet situatë. Shpali u muar nduar nga partizanët dhe Bardhok Biba, ndërsa filloi ushtrimi i pushtetit nga komunistët. Thomolarit ju ngrit një lapidar pas ju shpal dëshmorja dheu, ndërsa për ne filloi jeta normale deri në vitin 49. Më pas nisi kalvari vuajtjeve pa fund, sepse në këtë kohë vrat deputeti i Mirditës Bardhok Biba dhe pas kësaj ju nuk jeta pa mbrojtje në askuj. Dikush u kujtua se në shtëpinë time ishte vrarë Borizani. Madje bën edhe një lidhje me faktin se baba im kishte qenë në përbërje të forcave të gjomarkajve në kuadër detyrimit kohës, që çdo shtëpi duhet kishte një ushtar aty. Edhe pse mundohesha të mbrohesha me faktin se Borizani e kishte vrarë vetë forcat partizane, edhe aty kishte qenë Bardhok Biba, askush nuk ne vuri vesh. Edhe sot jam i sigurt se nëse nuk do t'ishte vrarë Bardhok Biba, askush nuk do t'kishte punë me mua. Na nxorën nga banesat tona dhe na detyruan të jetojmë në stanet aty afër. Kullën dhe gjithë shtëpiat i bën qendër të mbarështimit derrave, të cilët shërbenin si ekonomi ndihmëse për qytetin dhe pushtetin e shpalit. Më pas kur qyteti u zhvendos në Rrëshem, ku është edhe sot, ekonomia ndihmëse u zhvendos nga banesat tona dhe për pasojën e shkuam të banojmë prapë aty. Megjithatë, na detyronin të paguanim taksa të larta, si vez, lesh, fasule, mish, dritë. Në tokën tonë ju prodhonim me 10 kuintal misër, shteti ndërtoi të ashtu quajturat rezerva shtetërore. Një problem ky pas zgjidhur edhe sot, sepse duke qenë ish rezerva shtetërore me një vendim të pakuptueshëm, ato kaluan juridiksion në komunën Soroshit, ndërsa komuna, pa më njohur drejtën time të pronësisë, ja ka dhuruar firmës që ndërton rrugën Durrës Kukës. Kjo e fundit ka ndërtuar një kamping të madh në tokën time, ndërsa askush nuk më ka dhënë asnjë kompensim për këtë. Pra vijon të mbetet funksional akti i shpronësimit të komunizmit. Unë kam gjetur në arkivat gjithë dokumentat që vërtetojnë pronësinë time dhe së shpejti do t'i drejtojmë gjykatës për të vendosur drejtësi, por a do të më jepet drejtësi? Aleksandër Ndoja ka publikuar rrëfimin e mësi për mëte zemra shqiptare, të cilës ju referova, e me gjitha të dëshmorët duhen nderuar, sepse lufta në themelin e saj ishte antifashiste, dhe partizant nuk luftuan për pashalar të kujt, që ndërtuan blokun, para ishën e tyre, dërsa për tjerët ngritin ferrin politik. Faleminderit.